Nuk ka sfidë që mund të më ndaloj që të vazhdoj të realizoj artin tim. Edhe maska. Edhe pse gjithçka filloi para 10 vitesh kur unë isha akoma 14 vjeç. Mirëmëngjes. Unë jam Mario Dine, do ta përkufizoja veten time si artist në dimensione të ndryshme. Si arkitektura, pikturat murale, dizajn i stageve të eventeve, në muzik e të tjerë. Kështu që e aty të regoj pak se si është dita ime dhe si vazhdojnë ajo. Vazhdojnë. Okay, sot kemi një projekt shumë interesant, ku jam drejt fundit dhe zgjodhëm sprite-et. Do t'ju shpjegoj pak nga pikturat që ndodhen në studion time, të cilat janë mbledhur kohë pas kohe dhe unë i kam shumë për zemër. Mund të filloja me pikturën e Eikonit, e cila është bërë në Prishtinë për 4 orë në momentin kur ai së bashku me Capital Team kishin koncertin, unë isha duke pikturuar portretin e tij dhe këtu ndodhet dhe firma e tij. Okay, këtu kemi Noizin, i cili është në formë karakteri. Ja dhuruam në një klub ku ai kishte performancën dhe i pëlqeu shumë. Kështu që vazhdojmë me pikturën tjetër. Mund të shohim pak në cep artistin legjendar Tupac. Kjo është bërë në 2021-shin para 3-4 vitesh në një event me artistë të tjerë. Këtu është një bashkëpunim mes dy artistëve, ku backgroundi është bërë nga Inner, është një artist grafiti, ndërsa pjesa e portretit Buda është bërë nga unë. Ka qenë një bashkëpunim thjesht momental. Gjithashtu artistë ndryshëm nga gjithë Europa, graffiti artist, cilët vërtet kanë emër, vinë më vizitojnë në studion time. Ata kanë shumë dëshirë të lënë emrat e tyre, njohin njëri tjetrin vetëm për shkak të këtyre emrave. Është një kulturë e cila mbahet në hip hop dhe në graffiti. Mund të tregoj pikturën e Jerryt, e cila është një dhuratë, një nga ortakët e mi dhe partnerët në këtë lloj pune. Super artist, mund të them një nga më të mirët në Shqipëri dhe jam shumë krenar që bashkëpunoj me të. Pastaj kemi këtu kam bërë le të themi një karakter të vetes time në një event që bëhej për ditën e verës, ku kam vendosur disa karakteristika që më përshkruajnë mua.